në fushën e modës për vitin 2014 ulëzon vetëm një rregull, ngjyrat. Ngjyrat do të mbulojnë pjesën më të madhe të veshjeve për këtë vit, duke variuar në veshje asimetrike, të gjata apo të shkurtra, ndërthurur me lule apo gur. Java e modës në Berlin sjell një parashikim të saktë mbi të rejat më të fundit në fushën e modës, dhe këtë herë elementët si thjeshtësia apo bukuria, me sa duket, duhen mbajtur mend. Por çfarë sugjerojnë emrat e njohur të botës së modës për vitin 2014? Në koleksionin e ri pranverë-ver 2014, stilisti mirënjohur italian Giorgio Armani prezantoi veshje që padyshim nuk e njohin sensin e kohës. Ai rikthen veshjet klas me një thërrime ndriçimi dhe pantallonat e gjera. Fustanet kova po thes me prerje asimetrike prezantohen në koleksionin më të fundit të Dior. Për 2014-ën harrojini rripat apo kopsat, pasi konturat e pastra krijojnë një elegancë të paqtë. Fundet e mëdha ose fundet poshtë gjurit filluan të riktheheshin në mod vjeshtën e kaluar dhe me sa duket do të qëndrojnë mes nesh edhe për 2014-ën. Ato vijnë në format nga më të ndryshmet, që nga modelet metalike me ngjyra dhe lule e deri tek fundet e mundafsht apo ato pas trupit. Chanel dhe Versace propozojnë ngjyrat pastel në çdo kombinim të mundshëm, nga veshjet sportive apo casual deri tek veshjet klasike. Ngjyrat kombinohen me lule dhe gur nga Elisab, duke theksuar kryefjalën për koleksionin pranverë-ver 2014, ngjyra dhe lule.